Flintstone-Stadt, Marci. O mir të qënë të shtatë. A ka egzistu shkolla në Shqipe? A ka nujtë mitë përse ju me shku me mësu, me lezu? Mësusja ka fëqim të fëmëzoj dhe të përkrat me mendimet e nxënësve të saj. Do e lexoj strofën e parë, Sira dytën dhe Anisa dy strofat e fundit. Mësusja nëna e dytë, u mendoj që mësusja është nëna e dytë se ajo të ndihmon me gjithçka. Vazdojmë tek Dje Peci, është punuar nga vetë së gjyshri tonë me duar dhe me dorasa në pamundësi ekonomike. Kjo është një projekt i cili është punuar me fjetë peret, apo ne ndryshe që quajmë string art.